Më shumë se hapja e bajpasit të Tepelenës, gjatë inspektimeve ra më shumë në sy entuziazmi i kryebashkiaku Tërmet Peçi, nga prania e kryeministrit Rama, të cilit nuk ja kurseu lavdet dhe komplimentet. Kryetar bashkia ka pasur shumë të mirë nga unë, do vinde shumë të mirë nga unë, por kryeministrit që të marrë për sipër, dhe të bëjë realitet, gjithë të vepra, po nuk kjo është një gjë duket, shati që duket e mine, nuk do kalohet. Po kryeministri Rama nuk ishte kaq dashamirës ndaj Peçit, të cilit i kujtoi se si ishte kur mori detyrën si kryebashkiak i qytetit të Tepelenës. Ishte një gjë falso kur mori në bashki. Ishte një grumbullim banesash në anë të një shtegu urrish që kalon dhe këtu, po në vend dhive ishte makina. Tani shikoj. Bajpasin e Tepelenës, kryeministri Edi Rama e ka cilësuar një vepër tjetër të rëndësishme të infrastrukturës kombëtare. Edhe dalja në det e Tepelenës lidh komplet gjithë qarkun e Gjirokastrës, po brenda ditës me timarën, kështu që bëhet paketa turistike, bëhet e plot. Punimet për bajpasin e Tepelenës kanë nisur në vitin 2018 dhe pas 2 vitesh punime u bë e aksesueshme.